emision mbështetet nga Hipetrol. Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Hashim thotë që kishte filluar të duket një president i zakonshëm në ditët e para të shkurtit, por shumë shpejt ai filloi ta luante lojën e tij, duke u bërë më pas një nga aktorët kryesor të gjithë proceseve që kanë ndodhur muajt e fundit në vend. Prej rrëzimit të qeverisë Kurti e deri te ngritja e qeverisë Hoti. Tash kur pritet të filloj dialogu me Beogradin, fuqia e tij është rritur akoma më shumë. Ajo që bie në sy veçanërisht është gjuha e tij e ashpër në raport me lëvizjen vendosje Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin. Por a i takon presidentit që të bëjë deklarata të tilla dhe mbi gjitha çfarë ka presidenti Thaçi? Për diskutuar për këtë temë sonte në Pressing kam të ftuar opinionistët Milaim Zeka e Gjevdet Pozhari. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Ne info fillojmë me juve, pra pyetjen që shtrova, çfarë ka presidenti, pra që u bë, u shndru me një person tjetër, nga një zyrtar i kujdesshëm, tashmë gjuha e tij është jashtëzakonisht e ashpër, e vrazhët në raport sidomos me lëvizjen vetëvendosje Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin. Tani se a ka të drejtë presidentit të përdorë një fjalor të tillë apo jo, e është më shumë çështje juridike, por filli i krejt këtij konflikti është i hershëm. Albin Kurti dhe presidenti Thaçi kanë pas një konflikt të hershëm që daton që nga konferenca e Rambujis. Në atë ko, Albin Kurti e ka kundërshtu fuqishëm së bashku me Adem Demaçin në nënshkrimin e kësaj marrëveshje. Dhe bisedat mes tyres ka qenë as pak e këndshme. Do thotë edhe këta i kanë organizu Thaçit një farë lloj puçi të brendshëm atyre dhe i kanë kriju shumë probleme në teren me komandant të zonave të ndryshme që kanë qenë kundër në nënshkrimi të Rambujis e që dhjetë që mos në nënshkrimi e Rambujis në po ta përkthesh në ditët e sotme do thotë që ne nuk do ishim ullë këtu fare në studio. Sa i përket Albin Kurtit, sa pjesa tjetër, këtë luftë asnjëherë nuk e ka nalë as lëvizja vetëvendosje e sidomos dita e pare e punës e Vjosa Osmanit, kryetarit të kuvendit të Republikës të Kosovës, me heqjen e fotografisë të presidentit nga zyra e saj. Unë, Leo, për vete, e kam kundërshtu edhe publikisht veprimin e ish kryetarit të kuvendit, Jakub Krasniqi, i cili kishte bën një gjest të njëjtë duke heqë fotografinë e Ibrahim Rugovës. Kështu që unë mendoj që Vjosa Osmani e ka fillu punën e saj si kryetare shumë keq, e ka fillu duke e thyë, duke e pushtru dhe duke e luftu presidentin Thaçi, i cili kënë një moment të caktum ka heshtë, deri sa i ka po pozicionet e ti shumë të fuqishme në raport me ndërkombëtar, po për momentin edhe me vendor. Qështë bëve gjithë dhe gjuhën e ti, pra edhe qëfarë reflekton kjo, çfarë nënkupton gjuha ashpër e presidentit? A flet që ai ka fuqi shumë, apo flet të kundërtën? Se njeriu nga njëherë edhe ku s'ka fuqi shumë, vërtet ma te për se sa duhet, mjë dëgju zoni. Po, më shumë jemi prim për me marë pjesë në kategorinë atyre që e shohin këtë verzionin e dytë, që ka një hall, ka një siklet, i cili e qënë që të jetë kaq agresiv në paraqitjet e tij publike, veçanërisht si që theksut edhe ju ndaj zonjës Osmani dhe vetëvendosjes dhe zotit Kurtin e veçanti. Thënë të drejtën, kur i shoh këto prononcime, këto paraqitje, këto deklarata, nuk e kam qartë se si mund tjetë kaq i ashpër me njerës të vendit vetë e aq i butë me vuqishën të azam kur del në tavolinë. Unë s'mund të abesoj që është njeriu i cili ka luftuar dikur, si që deklarohet edhe vetë kundër servis, ndërsa sot është shumë më me ndje hapur dhe më me një fjallor të përzjedhur, jo vetëm ndaj vuqishët, po dhe ndaj atyre që i bindën vuqishët, listë sërbska të cilës ja bërja dhe qeverin të ashtë se fundmi, sepse kjo qeverit e ke fundit është edhe qeverit që varet në mas të madhe, rrëth 30% nga votat e listës sërbska dhe të partive të komuniteteve. Për mu,
në opinion kur dërgohet, kur përqohet ky mesazh, është një polarizim i skajshëm. Sidomos kur sot njerëzit edhe i ngacmojnë në bindjet e tyre politike dhe debatet më pas marrin kohë të ndryshme. Kur i shtojmë edhe elementet e shpifjes, ato të bënd të rrezikshme. Veçanërisht nëse ti i bën për një institucioni që juridikisht thonë se është duhet të jetë unifikues e në fakt del helmus, kontaminus. Nga që sot mas një drejti nuk mundesh ta akuzosh, ta gjykosh në bazat të dëpërtosh edhe në familje. Po si që ishte në rasti me zonjën Osmani tash se fundi, mirë po dhe me zotin Kurtin të kaluarën, nuk është që s'kam pasur edhe kësi shkëmbimi. Unë jam kundër këti fjallorin a priori. Dhe thot, ndaj, kush dhe që vjen, por kur kjo bëhet nga një presidenti cili shfaqet me kujdesin maksimal, ndaj, thash, njerëze që u theqin politikat në Serbi, në një kohë kur kuptohemi se ne këto jemi të preokupum me politikat e brendshme dhe nuk shojmë që në Serbi Vučićit i kërkojnë llogari qarqe të caktuara serbe dhe për krimet e tij, mos them krimet e tij, po të kaluarën e tij në afërsi me kriminal si Šešeljës, se njëhet si krau i djathtë i Šešeljit për luftën në Bosnjë dhe në Kosovë. Do thotë, edhe vetë populli serb është gjykus ndaj të kaluarës zotit Vučić. Ndërkohë që ne këtu në Kosovë jemi të butë në raport, ja u shpërlojmë këtë imazhin, këtë kaluarën që e kam pas të ndërlidhur me radikal si Šešelji dhe i prezentojmë para botës si paqëndërtues. Okej. Përmendet pra akuzat e fundit, pra që kanë qenë të presidentit Thaçi ndaj zonjës Vjosa Osmani, pra që kalon me të kuptu që familjarë të zonjës Vjosa Osmani, pra si mas presidentit, kanë qenë të, po themi, me të kalume të dyshim. Ajo qëfar konteksti i deklaratave të presidentit vjen pas disa dit, pasi që në media ishin bërë disa shkrime dhe fotomontazha të dëshmuara si të pasakta, që etiketonin babain e kryeparlamentares, se kinë se ka qenë polit serb. Në fakt, kjo rezultoj, kjo fotomontazh rezultoj e pavërtet, po tashmë rasti duket që do të përfundoj në gjykatë. Si do që tjetë, gazetarët e gazetës, në fakt, televizionit të shtatë, kanë realizu sot një intervist me babajnë e zonjës Osmani, i cili flet edhe për të kalumin e ti. Ta ndjekim këtë kronikë, gazetarës Ajda Shukriu, e kthejem pastaj në debatë. Del shpesh për të shëtitë rrugve të qytetit të Mitrovicës. Si pensionist Raif Osmani, tash ka ku të lirë për të kaluar në qëtësi ditët me familjen dhe miqtë të ti këtu në lagjën bajrë të Mitrovicës. Por janë disa zhvillime në Prishtinë që ja kanë prishur qëtësin babaj të Vjosa Osmanit. Kove të fundit, a ju akuzua se i ka shërbyer ish sistemit. Madje në media ka qarkulluar edhe një fotografi ku pretendohej se një person i veshur me uniform të policisë sërbe ishte babai i kryetarës së kuvendit. Por gjithë këto akuza i ka hedhur poshtë Osmani. Në një bisedë për të shtatë, ai tha se ai asnjëherë s'ka qenë pjesëtar i policisë sërbe, ndërkaq akuzat ndaj tij ai i quajti shpifje. Por nuk janë kur gjë të vërteta, këto janë shpifjet që edhe polisi u zbulu kush është. Edhe këto veç shpifje janë të organizume. Viteve të nëdhetëve për më të rjerë, jam ka qenë shumë një unë, edhin që të tartë e Mitrovicës më rëthin, kam qenë në organizimin e mbrojtjes në kuadër të Republikës Kosovët, në kuadër të komandantit i Ibrahim Rugova dhe kemi vërdu qashtu. Etiketimeve në adresë të familjes së Osmanit u është bashkuar edhe presidenti Kosovës Hashim Thaçi. Ai në Klan Kosova ka thënë se familjarë të Osmanit i kanë shërbyer ish sistemit. Sigurisht se diçka e tillë ka bërë të ndjehet keq Raif Osmanin. Po normal që jo mirë, sepse shpifjet në Kipra nën kërkosh letë mire të gjithësori, letë mire në gjithë ato, dhe të mire me gjithë për shpifje. Ndërkohë për këto akuza, ka folur edhe drejtori i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut në Mitrovicë, Halil Barani. Barani deklaroi se në dokumentacionin që ky Këshill posedon nuk ka asnjë të dhënë se Osmani ka shërbyer në ish policinë sërbe. Raif Osmani në prej viteve 70, kur rekrutoheshim për armot, dhe prej viteve 70 e di se ka punu në mbrojtjen popullore.
fjala për para luftë herët, ndërsa pas luftë ka punu në komunën e Mitrovicës deri sa është pensionuar. Si pas këti këshili, Osmani kishte punuar si referent në sekretariatin komunal të mbrojtjes populore. Për më tepër, Barani tregon se Osmani ishte i arestuar. Policë nuk ka qenë kur heq. I arestu prej policisë, sërbe po, me 15 prill 89-ën, e kanë largu si i papërshtatshëm dhe i padëgjueshëm për atë shtetë. Me shumë tjerë shuk, jo vetëm këtë, pastaj e kanë arrestuar 94-ën. Vlerësime për babain e Vjosa Osmanit kanë dhënë edhe qytetarët e Mitrovicës. Si person e njoh, ka punu sa e di unë në mbrojtjen popullore. Edhe unë, e njoh, di që ka punu në mbrojtjen popullore, po duke unë korrekt, sa korrekt kom pas kontakta diçka, edhe zakonisht edhe përshëndetëm kështu në rrugë. Mirë, pra, një prit deklaratat presidentit ishte që duhet të shikoj tafërmit e saj, pra zonja Vjosa Osmani, deklarata presidentit, sepse ata kanë bashkëpunu me Serbin nërko që unë e kom lëftu Serbin. Kështu diçka, po parafrazoj deklaratën e presidentit. Pra që është një sulm brutal, kështu, edhe jo ashtë për presidentit ndaj kërë parlamentarës. Personalisht, me u lidhë të gjevda, nuk i bashkuem asë një njeriu, asë një zeri, që e Suliman prindin e dikuj, vlovën e dikuj, dojën e dikuj, e aqë ma heqë që fotografit kanë qenë fotomontaj, janë fotografit policëve serbë në Kroaci, të Kninit, në Knin, dhe krejt gazetarin në këtë vend e ka shkatru faktikisht miku i mingusht Hajreddin Kuqi, kur u zbraps para gazetarve të cilët kërkun me e heqë nenin për shpifje. Në Shqipëri, në Kosovë, në Balkan, ligjin kunder shpifjes duhet tjetë në luqi edhe 50 vjetë. Kur të bojemi ne si evropiant që me ndonë njëri dhe ka përgjithsi para fjoles publike... Që ka qenë një për kriterë, pra të bet dhe penalizimin e shpifjes. Shikoni, e këtu... Një më kjo informacion, falë, vetëm në ndërhyre një deklaracion të vogër, sa edhe nuk është publikuar në një portal. Në shtë rjetë sociale të cilat me pas Facebook-un të jene dhe nuk mund është me... Në thotë që të ndryshme, bro. Në thotë që të ndryshme, po e kanë botu portalet. Më tepër ka qenë një shpërndarje në rrjetet sociale në vërshim. Ka dolë në disa portale, po, ka dolë në disa portale, unë e kam po vetë, por problemi është kë, që unë personalisht kam qenë i sulmuar nga krerët më të lartë Partisë Demokratike të Kosovës, po edhe nga krerët e vetë vendusis, për gjona ma shokantet. Do me thonë, duke fillu nga spioni udbes, me nofka të ndryshme, dhe nuk ka reagu askush. Leo, për informacionin tanë, une edhe kam brojt babën e Vjosa Osmanit publikisht, e kam brojt grun e Recep Selimit publikisht, kur e kanë sulmu që ka qenë njëra nga luftarët më të mira të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, jënë mënu me e përloqë punën e saj, kam brojt kundërshtarët e mi matë mlaj politik, dhe për qudin matë madhe, kur unë jëmë sulmu, për shamull, kur një avokat nuk pëti kësë përdori valët se jemi live, kur a i thot që Milajim Zeka e ka post nëvken znaqka, që e ka thonë Kadri Veseli, as Kadri Veseli nuk ka dolë me thonë e ti e ke... Po, si gazetar, kur në kuvend më thëtë ku e ki znaqken, pëse se kënë gjitë znaqken flamurin edhe te si kur vetë vendusja, e nuk më thëtë mu znaqk, po thëtë ku e ki znaqken, ku e ki flamurin, dhe deri te kryetari i komunës Drenosit, që është strukturë e lartë e Partisë Demokratike të Kosovës, i cili ka dollë dhe më ka akuzu se gjoja unë e kam posë pësë në nëfkë në udbë. Dhe më thonë, qësh mundem unë me i thonë Ramiz Ladrovcit, në qëfar do varion të qaj mu më akuzan që ka qenë Ramizi për shamull shpiju një udbës, kur njët nuk e baj një gjotë atilë. Qësh mundem, qësh kisha mujtë unë me i thonë Vjosa Osmanit se baba e të ka punun policinë serbe,
me me vro 4 qikat, kisha thonë që Vjosa Osmoni është vrastare, por nuk ja kisha për lotës familjen e akrabot e soj. Kjo që po bëhet në Kosovë, kjo luftë speciale... Pra e ka nisë, do shta, datimi soj është shumë aherët. Është një luftë e ashpër që e ka bëhë PDK-ja, por që edhe vetë vendosja nuk o që është nalë në këto. I ka dhënë zjarë... Ma e fletë qëta në këtë luftë, ma e fletë qëta në këtë luftë të konë vetë vendosja. Ma e fletë qëta, nuk po thamë vetë vendosja se... Së pëdi se kush, përshka këse PDK-ja e para 2007 ka që njarë zakonishtë në nësive. Më falë, unë po t'ja përshambullë se këta e kanë morë ërnek PDK-ën. Dorën zamër, Lidhja Demokratike e Kosovës, po flasë strukturat e larta, ka qënë gjithmonë e kujdeshme në përdorimin e fjalorit edhe të akuzave. Po medjet e LDK-s, nuk është që kanë qenë shumë të kujdeshme. Edhe ato, si du mos pas të luftës, që kanë qenë jarë zakonisht... E kanë kry punën, dhe gjë, mi bo bashk krejt gazetat serbe, nuk kanë fliqë ma shumë luftën e njerës të luftës e u që kënë se bota sëtë. Kretë mi bo bashkë, po këta kanë ditë më mbullu, se janë strukturat pjekurat të politikës. Prandaj, veç du me thonë në diska, edhe lufta nga ona e Vjosës në drejtim të presidentit, ashtë shumë e pandershme. Ashtë shumë e pandershme. Për shambullë, kjo vazhdimisht e akuzon presidentin se është duke përgadit ndarjen e Kosovës. Ju ma largë se sot, deklarata e kryetares kuvendit Republikës Kosovës, Vjosa Osmonit, është kjo. Na duhet një lidhje e re, dhe me kënë një lidhje shqiptare e Prizrenit, që e krason, për ndalimin e coptimit të teritoreve të Kosovës. Po, deklarata që është donë në Prizren, nga dhënë e Kosovës. Dhe, shiko, është të ranti me akuzu një president që po dënë me e tratu Kosovën, po dënë me dhënë teritori sërbis shumë e ronë. Me gjithate, unë personalisht për vete, distancohem nga gjdo përdhosje pa fakt që i bojnë prindërve dikuj. Unë e këmë folë në parlament me emra për prokuror e për hetus të ish Jugoslavis që kanë punu e në kanë rej e në kanë torturu. A mund të dokumentoj se në kam dokumenta. Baba i Vjosa Osmonit, si pas informacioneve të minja, ka punu në mbrojtje populore, që shkanë punu babalort e plët shokve të mi, që janë sot strukturat lartat vetë vendosjes e të partiz demokratike tjerë. Kështu që mu nuk më pëlqen kjo, dhe është me dëvërtet shumë rëndësishme. Çka ty ndodhë, e kena morë që të smujen pandemiken nga Shqipëria, për me u thy. Kjo fliqësi u ka vetëm në Tiranë. A dhe të spioni sigurime, të kështot, në Kosovë nuk ka qenë e kemi marë më zëma keqë. Pa ke lufta dhe akuzat për shpion të dëbës, pra i kanë përdur të gjithë. Tashmo kjo bo me gjas shumë pak njerës. I besoj ma. Duket edhe pa besushme, përshka këse aqë shumë është përdur kjo si akuz e ndryshme për i partive të ndryshme dorën zemër, po kjo surmet për babajnë e kry parlamentarës është gogja ma brëtare, në faktë. Kjo në faktë është një fjallor komplet që prezentoni rrugashri politike të legjitimuar nga kreu një prej institucionet më të larta. Brenga ime është shkaku se këtë gjuhë e përdor një president i vendës, së është një institucion në vete. Se pak me herët, zoti Zeka tha se kjo është përdorë dhe nga të tjertë, mirë po të këtë gjithë ka vepru edhe ligji. Në një farforme kur presidentin djetë kaq i sigurt për të baltosur, për të stërpikur gjdo këndë në paracitit e ti televizive, a i thuaj se ndjetë dhe i paprekur nga pasojat ligjore, që është një diferencim të për i madhë. Me pas shpreja një mendime në rjetë sociale nuk mund të krasohet me një presidenti cili fëton edhe konferencë për të bërë agitacion të saktuar dhe për të përqarë poplin. Ndroja imen nuk është vetëm të gjua presidentet, se të fundi do të ishte, do të duhej të ishin njerëzët e këti vendi që do të tregonin vendin një presidentit tilë. Gatë që aj gjithka mund të quat unifikus, jo. Dhe nuk mund të pafundësisht të shosh në akuza kaq të rënda për familjarët e oponentëve politikë, më cilët mund të dhe më spajtosh, mund të dhe të kemë provokuar, për deri sa ke postin e presidentit e ke një përgjësi për te vetë vetës. Unë e kumë posë një përplosje
që shtronë me glau konjukcen, parlament, së qaj ma shumë më ka lëndu me një shpifje që e ka bo, për cilën tani më ka kërku folje, po dhe në moment që ka si këmë thonë folëture. Po qështë është gjithande rritë sociale. Po qështë kësha mujtone me ty bobën e glau konjukces, kur është njerën nga të burgosore politik matë një orë në Kosovë, Sherif Konjukca, po këtanë. Kështë që ka herë, po i kalujmë limitet, në falë. Kalujmë limitet dhe shqetsim jam kryesor është se mos ky polarizim, kjo nëzitje e kësaj grindje të skajshme, se imaginojnë se kjo se si reflektohet e militant, mos mund të nëzis edhe një mos durim, ndër shqiptarë, gjithë që të mund të shkoj për shtati edhe ati me cilin e shkojnë bisedat mirë, Zotit Thaqi, Vucicit. Dhe të të... Që të spajtojnë, po dhe ta baj replik me gjevden. Po, mirë, mund bëjmë replik, mirë, po saj përket paracitjeve publike, po flasim, nëse e dëgjojmë fjallorin e presidentit... Po, s'mon me hongër me vam Vucicit. Që e përdojnë, jo, flasim për fjallorin politik, gjithmon po e gjykoj si president, duke po e gjykoj... I ka thonë momente caktu me Vucicit kriminele, vras, i ka thonë. Mirë, po është e çuditshme, se si gju më te për komunikimi gjenë, si president është fjolla, me Vucicin sëso me njerëzit brenda Kosovës. Gjevdoq, ti je thirë në atë pozitë... Që ka na kërcnujnë në shqiptarë në Facebook, dëgjëm, që ka na kërcnujnë në shqiptarë në Facebook, mu e Leo në ty e Berotin, veç 3% shë ty në medal në veri, më të ishë bashku Mitrovica. A këton, na jemi triman me zvete, aja është fenomen... Evropian, do me thonë, na jemi për liber të Ginisit, për këtë punë, për trimni. Por, unë nuk pajtoj me ate që thotë që janë shtibut me Vucicin ose me këte, dhe akuzat ndoshta që po e bojnë për tradhti kontore, në momente të caktuara, e kanë qitë prej autostradës presidentin. Unë nuk... Për shembull... Nëse që është kryesore, apo po ndihet i sigurt dhe i fuqishëm, presidenti? Po bashkë kur ndihet i sigurt dhe i fuqishëm, unë nuk do të merresha me këtë fjalor, po të më kishte mu këshilltar, bashkë në qëto momente. Për shambull, po t'jap një shambull, unë që ja kam thonë dhe personalisht. Nëse nëse më lejem për me ndërhy se këto akuzat që u drejtuan ndaj Zotit Thaqi, sa i përket çështjes së kufive ishin tema që u provokuan spori nga vetaj. Tha se do të ketë si mundësi, do të thotë nuk ishim ne ata të cilët, apo partit opozitarë ata të cilët rilua një temë të tilë, mirë po ishte vetë Zotit Thaqi, i cili e shtroi edhe si probabilitet mundësin e hapjes e një diskutimit të tilë, më pas ajo interpretua nga mediat varsirë se si i ka nafërsi në subjektin shtatore, po e provokoj si debat. Ma shumë Batuni e ka hapë këtë farë dorën zemër, thotë që u kuj kujdes shem, ka full gjithmonë... Visi është diçka interesantu, përshkak se ideja për korrigjim të kufirit ka qenë një temë që është hapë para 2 vjetësh, nga Zotit Thaqi. Pastaj procesi pra kanë rrjedhë shumë gjona në proces. Tash Zotit Kurti dhe Zonja Vjosa Osmani kanë target kryesor Thaqin që vetë vendosin nuk ka qenë kaq e ashpër atëherë kur e ka hapë. Pra para 2 vjetës, a është rëzik real që mundët me ndodhë ta shpejt, apo është një luft normale politike mes... Nga njëherë, une e shok këta dhe pak si, më falë, si kontribut që mi parandalu disa tema që s'mu dhe nësë teoritikisht në diskutu. Dhe të bërësht një presion... Ka qenë shumë aherë, pra që është hapë nga Zotit Thaqi, 2 vjetë më parë, në verën e 2018. Mirë po, ne kemi dëgjuar edhe deklarime edhe nga aktert të ndryshëm, aqë sa dhe Zoti Rama është përfshi në këtë debat, dhe kur flasim për këtë gjuhën që ne... Që në mu gjithmonë varë. Po, kur flasim për këtë gjuhën që dalin edhe na linqojmë kushtë që nuk i shkon për shtati politikave të tyre, Zoti Rama dhe Zoti Thaqi nuk dalojnë në mendësinë aty në linquse. Në kursinë në askënë. A dikua një problem... Edhe fuqia, këtë për du të thëmë... Me vjusin në me Albinin, do të japu një argument. Cili do prej neve, neve në përfasën e president, në përqovë se jo, është institucion, cili do prej neve shaj do të aliqante, sigurisht shaj do të kishtë më te për sukses nga që fjolla ti do përton më shumë. Gjitha mediat shkojnë pëse është president, jo pëse është një individi i thjesht. Nësë do të mund dalim të arsujetohi edhe për gjanët më banale, se kush është prindi jenë.
Kjo është absurde. Ti balafaqej argumentet. Për mendimin tim, zoti Thoçi e ka luajtur lojën deri në fund që të shëmb këtë qeverinë Kurti, për cilën diskutohet shpeshherë shumë më tepër, edhe për vetëvendosjen si opozitë, sërsa për dëmat e zotit Thoçi si kryeministër gjatë dy mandateve dhe si president që mori mandatin. Unë jam për me kërku përgjegjësinë se ka qenë edhe president, ka qenë edhe ministri i punëve të jashtme. Është president, në fakt, se jem duke e ndjel, ka qenë si në të shkuarën, ka qenë edhe kryeministër, ministri i punëve të jashtëm, ka marrë, e ka promovu vetë vetën në përbot edhe me libra. Gjithdo, me... a dikuan një problem, pak të nënë po flas në cilësin e analistit. Problemi është kjo që Albin Kurti publikisht si kryeministër, ka thonë që kjo është president ilegal. I gazit. Po i gazit e i hozit nuk di, po ka thonë kjo nuk kam president legjitim, kjo jam president ilegal, kjo jam president në ikje. Dhe më thonë, Kurti, po thamë, jo si opozitor, po si kryeministër, ka përdur një fjallur shumë të ashpër në drejtim presidentit një. Dë, Vjosa Osmani, halo ma të ashpër. Dhe unë po të themë, a di ku është hipokrizia? Mi po të vazhdojmë, bashkë në argumentin të ndjam. Edhe Zoti Haradinaj, po që jo është për ka qenë në fjallur me Zotin Thoçi. Shumë e sakt bre. Dhe në ora një të natës, u deklaruan se kanë qenë tek deputeti Agji Shola. Dhe të thotë, janë standardet dy feshta që presidenti për ata që kanë qenë të ashpër ndaj ti, për dorën në momentet saktume. Më falë, vetëm ti përdorim pak të shkojmë kështu si puna e ranave të flisë. Rrim pak të kufet, e tani kalujmë të Hagji Shola. Vjosa Osmani thotë se idhulli im është Ibrahim Rugova, unë e veç rrugës tina. E tash, Ibrahim Rugova në një intervjist në vitin 1993, është i pari njëri që ka hedhë idejnë që në qose na mbështesin për muri, mund shkembejmë teritore, mund lypim presheven me dvegjen Bujanovce. Një, dë, si ka mundësi vetëvendosja, e ka idhull regjepqosjen, e akademiku regjepqosja, po ashtu e ka mbështet këtë teori në shkëmbimit teritorëve. Edhe në Gjadoci, edhe Lutfi Haziri, nuk ashtë këtë edhe Levizja për Bashkim, që e ke postin studio. E kanë platformë, e tash. Shiko, ne, ma mira me thonë që unë jam kunder shkëmbimit, kunder ndarjes. Sëso me thonë të një njeriu me akuzu që kë pëdën me dhonë teritorë Sërbis. Dhe tjetra duhet me ditë diçka si qeveria Kurti është vetë shkarku nga veprimet e veta. Që ja ka bon hizmetin presidenti Thoçi pastaj. A ka pos gjisht presidenti, a ka pos gjisht për në këtët proces, gjatë të rëzimit të qeveris. Absolut ju, pra arsy se, shiko, matematika të erdhen qaqë mirë, kë u konfrontu qaqë keqë kryeministri me lidhjen demokratiket Kosovës. So që kë e ka ditë garantu me që shekun e kemi ditë unë dhe ti, që kjo qeveri mon nuk ka me najtë në kom. A të garantoj që ma ofër janë Partia Demokratike Kosovës me levizjen vetë vendosje, se so thot që me Ludëkën, me Isën e me këta. Kjo duket pak absurdë. A? Po duket po, a di pse analizat e mija qojnë aty? Sepse një pjesë e madhe njerëzët vetë vendosjes vinë nga strukturat e PDK-së dhe të luftës. Unë kam plot shok... Konceptualisht dalojnë... Po s'kam bre partit e na u leo kërfar koncepti. Partit politike të ne ndërtojnë bi bazën e jaranis, të shoqnis, të klanëv. Nuk ka partit të strukturume në koncept përëndimor demokratik. Se këtu një fjallë me thonë vetë vendosi ose një partit tjetër të fluturën për i partije. A po këpëtan? Shë që largë jemi demokracisë. Por unë e mendoj që duhet edhe krytoria kuvendit me ditë që kur flet e jep deklarata është krytore kuvendit. Nuk është në fushot. Edhe kryeministri kur ka full, jo shpotat mbi hartat e Kosovës për mbrenë, dojnë më thuj atje, jo shtëpia bardh, jo e kuqe, jo e verdh, u konë fjallim shumë i ashpëra. Pra ndaj Amerikanë nuk tolerojnë, tu asë kërkush. Po e përfundoj, kancelorën Gjermane, kur e përgjunë Amerikanët, e di që ka tha jo? Tha, nuk kanë bo mirë që në kanë përgjunë. Po s'kemi qka me mshef, tha prej mizhve tonë Amerikanë.
Kupton, deri atje shkoj shumë ne, që dojshumë me i tregu na Berlinit, ashtë Grenelli ambasadori mirë, ashtë ambasadori keq. A duket që ka dhe diçka personale, pra në to duket faqin ajo, me... Ajo jo që duket, ajo shijet prej kilometrave, prej aeroplanit, se zoti thotë që nga momenti i themelimit të kësaj qeveria, edhe para themelimit të kësaj qeveria, nëse dëmë të jemi më sinqert, e ka pasur gjithë që të komplikohet procesi i se dim sa muaj pritëm ne... Ka pas spekulime, po. Sa muaj pritëm ne që të kemi një qeveri. Ka pas spekulime, ma di që zoti ja jep mandatin, zotit Kurti, për me... Pikrisht, mirë po... Me një që me mirë po... Mirë po, edhe me fillimin e pandemisë në Kosovë, ishte edhe, nuk ishte krejtë rastësisht në kërkimi i gjendjes së jashtëzakonshme me 13 raste nga Ministri i Punëve të Brendshme asukohë dhe tash, zoti Veliu dhe zoti Thasit një të nkohë, kur u pa që nuk ka nevoj për gjendjet jashtëzakonshme, s'ka nevoj as tash, kur janë mbi 250 raste aktive me virusin COVID-19. Gjitha këto kanë treguar se, Thasi, nëse jo me LDK-n, me eksponencë aktuar të LDK-s, ka pasur një marrëveshje, se të fundit, ju kanë mbetur një rram nga e kaluarës, se kanë bashkëqeverisur së bashku, por për mua është e panatyrshme, dhe nëse nuk pajtohesh me konceptet politike të atyre partive që e kanë bindur elektoratin për të qenë në qeveri, atërti nuk mund të jesh ma zell, ma mlef, që të arzosh një qeveri që me gjithat paraqet një shumis shqiptare, e ta sjellësh në të ndihmosh në krijimin e një qeverie e cila dirigjohet nga Beogradi. Shkurt, zoti Toti i bie qeveria në momentin që lista srpske do ta dëshironte një gjë të tillë. Ne kanë një replikë. Këtë e imponojnë edhe numrat, të cilat diktojnë se është vota e zotit Haxhi Shala, njeriu që ka pohuar se kanë qenë në shtëpinë e tij pas orës 1 mesit natës, një gjë të tillë ka konfirmuar edhe zoti Thaçi duke thënë se ai këshillon çdo kënd që i kërkon këshilla. Dhe ka qenë me njeriu i cili s'ka kursyer për ka retorika, për ka jargoni, për ka fjalori, nuk ka kursyer zotin Thaçi, zoti Haradinaj. Qoftë edhe kur ishte kryeministër, qoftë edhe kur kanë qenë oponent për të fituar pushtet. Po, ndaj zotit Haradinaj ka një qasje ndryshe, dërsa dhe nda i zotit Kurti, zonjës Osmani, ka qasje ndryshe. Sepse, interesi i ti në raport në procesin e dialogut, dhe, prapo me duhet të them, dhe them me dhimbje, a i relacioni shumë e relaksuar që amnistant kaluarën e zotit Vuqi që duke e paracitur si pasjëm dërtuz, ndërko që ka qenë krau i djathi shëshirit. Po them, një njeriu që i kërkon edhe vetë qarqet sërbe, Urdo? Po edhe thot që për Vučićin është terrorist dhe kriminal. Dialogun me kanë ne do e bojme për caktonë Washington dhe Bruxelli. Se Vučići me mujtë qosja. Jo qo, po me mujtë Vučići si mund but, su gjokë, gullashtë e banë ashen thoqin. Apo kupton, nuk ka këtu çështje. Nuk më ka dëshmu me thonë drejtën, po, me fjallurin politik, fal, tash kovet fundit, gjithdo, nuk përflasim para luftës. Gjithdo, për të bajnë një pytje, a ka qenë thoqi dënum nga gjykata serbe, ke dëgju këtë informacion, që është i dënum 15 vjetë burg. Jo, vetëm zoti Thaçi, edhe shumë luftëtarë. Po leta është edhe shumë, se na jemi të i full për Thaçin, edhe unë jëmë kojë dënum. Po ka qeni dënum, e është terrorist për Serbi, në tanat zezat, edhe kjo që është të mendon për Vučićin, po Izet Begovićit, ja kanë prej 8500 njerëz në Srebrenicë dhe ulë me Miloševićin e me të gjmonën e kanë arrit një marveshje. Shikoni... Dhe të është dilema ime, si mund t'jesh me kursyër në fjallor, me kursyër në fjallor me njerëz që ke kësit kaluare, dhe mos durosh dhe t'jesh ka që jo ashtë me oponent politik brenda Kosovës. Pra, është luftë e mrençme, është luftë në njerë e ashpër, po që e bojnë partit politike. Po pse ka nevoj presidenti me bo? Pra, po kuptojmë, ndoshta nuk e pranojmë, pra është e pa pranushme gjua dhe një grusën dhe i familjarve që është përdorë, dhe akuzat e tila që jenë faktikisht linqim, që jenë bo tradicionalisht Kosovë, prej PDK-s pas luftë që i ka bo ndaj presidenti Rugova për trathare e tjere tjere, gjuhë që pastaj ka siel njëri ju t'i kanë bëha dhe atentate. Pra, presidenti Rugova i kanë bëha dhe atentate, si pasoj e ketë ati mlefi që është mledhë për kundështore politikë. Po pse ka nevoj presidenti me bo? Pra, qka ka zoti thaci që përdorë kësi gjuhe ka shtash për minajmë? Pra, qka pëndodhë? Pra, jenë parti tjera, zoti Hoti është kryeministër, po silët shumë qëtë, shumë
si them, pra mënyrë qytetare me kundështarë të ti, pavarësisht që shpesh ata, edhe Zoti Kurti e ka quajtur qeveria Koti, ai nuk është se u shpërgjigj. Pra çka ka Zoti Thaçi që po hin në mes, edhe disi, ai është bërë tash akteri kryesor. Albin Kurti në njëon, Zoti Thaçi në anën tjetër. Sot dia kishte ngacuar edhe Zotin Hoti, Zoti Thaçi në deklarata kishton shkërpyt ti pse nuk e ka flamurin Zotin Hoti. Për që nga lista e sepse. Vetëm në diçka nuk po pajtoj. Nuk po pajtoj në diçka. Te roli i listës serbe në kuvendin në Republikës të Kosovës, të paktën ata që morën vesh në politik, janë argumenti numër një. Këta deputet janë të Republikës të Kosovës, nuk janë Serbisë. Dë, këta e morën rogën prej taksa paguzëve të Kosovës. Tre, kur dush me e përdor politikisht, unë nuk jam të full si kundërshtar tash i Albin Kurti, se jam të full në cilësin e analistit. Por në që se unë do isha kundërshtar politike Albinit, ja që të në thanë te ke morë njeri në matafër të mladicit që lëshona tje kongë të mladicit për këshiltari, thanë, apo këtan? Po, që është shef i zyres për komunitetin. Exakt, e tash, na e dim se çdo serb që bëhet minister në Kosovë duhet ketë aprovimin nga lista serbe. Çdo minister, të thotë, duhet votohet ose të propozohet ose të miratohet nga lista serbe. Ndryshe nuk bëhet. Unë dëgjoj xhev, unë kisha pas dëshirë brezi yt, brezi Leos, brezi ri, brezi ri. E me fol për got, jo për hije. Na po kalojm teren krejt tjetër, na jemi të folim Kosovë për hije, na si jemi të fol për problemet reale në Kosovë. Problemi më i madh në Kosovë janë deputet shqiptar, politikan shqiptar. Beso që nuk janë problem deputet e liste serbe, se na gjithë njohëm që ata janë qetnik. Unë ju këmë thonë në parlament, ju këmë thonë liste serbe, me mujt ju gulash në bani, me mujt na së gjukë të pejes ju bojna. Që të qështu, djetë ka qenë një konflikt shumë i malë, se dëjshin me bon festën e vidovdonit si fest shtetërore. Më rëmë e menë edhe kina pos një përplosje, a di se dhe në di ka herë mu bo budale, mu kol, a di tash leta haj dreqi, kur i menoj isha unë e qfar kriminel shë janë, edhe djetë me dosje djetë që janë kriminel. Po kushtetutën e kina bon qështu, që për mendimin tim, vetë kushtetuta e Kosovës janë shumë keqë ndërtume. Po së mujna me ndryshu për momentin. Unë mendoj që po nuk arrit një konsensus që tha kryeministri aktual mes polës shqiptare, në shtatë do pulëm ma vonë. Na mujna me pësu fiasko shumë të modhe në dialog në Serbinë. Gjithë, zyrtarisht, pra Zoti Thaçi ti përfundon mandatin në shkurt, apo në mars të vitit tashëm. Mars një punë shkurt duhet bëhet votimi, pas se ka një muj ceremonial që bëhen dërisa i dërzot do t'yre. Në basë asaj që kemi dëgju nga Zoti Thaçi, dhe një të pyti edhe për ju e mitë, është që a i dëshërën tërhiqë dhe nuk e ka menën mu marë në politikin aktive. Pa jo që shrojmë sot është super aktiv. Pra nuk përduket që është të shku drejt fundit karierës, si me dasht me fillu diçka prej fillimit. Unë them, Zoti Thaçi, me të vërtet është presidenti vendit dhe dua që presidentin si institucion të respektoj. Dua që e që thot nga presidenca, shkogu që i përmendi dhe brezat e ri, ne të mësomi që të respektojmë institucionet tona, e Zoti Thaçi nuk po dëshmohet modeli mëj mirë i duar. Ma dje dhe Zonja Jahjoga, shpesher, ka ditur që në arenën ndërkomtare të vë Serbina defanziv, sidomos me iniciativën e saj për gratë e dhunuara, që ka që një përplasje ftyre e fakteve, duke siel Kosovën në një avantajë në kuptimin e imajit e saj në botë, sepse filloj të barazot imajit i viktimës me dhunusin. Serbia thash me njëtë kaluar me tri lufta, me gjitha to masakra, me gjitha të vrarë, me gjitha të shtëpit e djegura, dhe të trajtojt e barabart me kushte, ndërkot që me ndoj se pikrisht politikant si Zoti Thaçi e kanë humbur hapin nga që ishin më të koncentruar në atë se si do të e përmendim pak më herët se si do të menazhohen tenderet e jo se si do të zhvillohet ekonomia në vend,
dhe ta mbulojnë çdo dështim shkallën e lartë korrupsionit me fajtor në një fajtor kujdestar. Nëse shihni, zoti thotë se kur nuk thotë se ka problem të këtill apo të atill me Serbin, mirë po është edhe ajo Rusia e cila e përkra Rusin, akuzon neve në hyrje në Bashkimin Evropian, është edhe kina, gjithaj dim këto, po pse jeti në atë institucion? Që gjesh përgjigje këtëre zgjedhjeve. Po për këto tema që ai përdor për konsume politike, ditore, dhe duke e bërë veten lojtar, ai e fshenit vërtet dhimshme. Sa askujt nuk e intereson se çfarë mendon zoti thotë, që personalisht për zonjën Osmani apo Kurti, për rrim me brengës se si do të ushqej fëmijën e vetën këtë shtetë. Rrim me brengës se si do të arrit një fëmijë i cili një ditë kur ta mbush moshën, thotë nuk shot ardhmë këtu. Kosova është duke të zbraz, ndërkohë që zoti thotë që vazhdon me pallavrat e njëjta. Këtu është dhimbja ime. Kretë këto dështime të cilat janë si rezultati qeverisjeve kuaj ka pas hiset madhe, janë duke u përpjekur të mbulohen tash me tema ku denigrohet edhe një familjar. Për sqarimin e atyre të cilët janë gjenerat më e re, që kanë lindur pas luftës, dhe nuk e kanë idenë se çka ka ndodhur para 89-s, është suprimuar autonomia e Kosovës. Gjithë prindrit tanë që kanë punu diku, kudo që kanë punu ata, janë larguar nga puna dhe kështu i kemi krijuar ne sistemet paralele, qoftë arsimimin, qoftë si që kemi mundur jemi gjendur. Si mund është të kretë këto fakte të deformosh nga pozita e presidentit shtetëror, vetëm pse dikush t'i ka provokuar inatet politike. Ndërsa sa i përket pytjes apo thjesht dyshimit juja, do të mirët kjo njerime politika apo jo, më të vërtet kam filluar të mos besoj asgjë mës që thot presidenti. Apo as më keq, çdo gjë që thot ai ta shoh me dyshim. Nëse përpara si gazetar, kur ka deklaru një krej i shtetit, diçka, e kemi bërë titullin kryesor dhe kemi qenë bindur se ajo është informata që i duhet publikët të ditë, sot zoti tha që gjithçka që deklaron para dite e mohon mbas dite. Okej. Mirë, prap, normalisht, karriera zoti tha që përshkon drejt fundit. Faktikisht, duket që s'është kështu. Qysheshe, si pra si gazetar, shumë vjeqar, si një, si zotit tha që qka ka ndërmend kë njeri, pra me ketë këto se e po bënë, se thjesht kë nuk po bënë vetëm për show, se ka qëllim, se po besej që qëllimi ti është thjesht show, po ka një prapavi. Tani, tha që është një kopje identike e zotit Rugova. Rugova, brenda... Rugova ka qenë shumë i butë me kundërshtarët, kur nuk mund gjindët një deklarat... Exakt, dështë të dikun tjetër me dollë, te arena ndërkomtare, se pytja ke pse u fuqizu, tha që ka që shumë. Ashtë të vërtet që Rugova në një ko, dhe më thonë ju largu në gjithë kryusia LDK-së se lanë njerëzit vetëmum. Pri 98-të, si dojës. Exakt, dhe aj vazhdoj me qëndru sepse faktorin ndërkomtar e kam bështetë fuqishëm. Të njëtën situatë të kisët me zotin Thaçi, i vetë me zonë unifikus në politiken e jashtme, ndërkomtare, nga ndërkomtarët konsiderohet zotin Thaçi. Tani, në qoftë se kë arrin me e përmbyllë një marveshje të sukseshme me Serbin, kë ka me jetu në politik minimum edhe ja 10 vjetë. Do me thonë, fati i ti politik më voret ekskluzivisht nga marveshja me Serbin. Që se bënd një marveshje e mirë me Serbin, që në besoj që do të bëhet e mirë, bëz aqë informacione une që kam, atëre tha që vendos, a do rikthejet në politik, a do vazhdoj, dhe pse a i tha që nuk do të vazhdoj me umorë me politik, është një deklarat e gojës, sepse mundet me vazhdu, ndoshta ka mundësi me u rizidhë edhe, do me thonë, një rizidhje 5 vjeqare, mundet me ardhë në Mars, dhe me vazhdu qeveria... E kam u një studion, pra tha, ka thonë që unë, që është fakt, në fakt, gjithëherë jëmë zidhë si lideri me i votu në Kosovë. Pra, ka qenë
tri zgjedhje i ka fitu. Po s'ka garu asnjëri vetëm, dhe tia ka përmend në emision se s'ka qenë po, si subjekt i vetëm. Por zyrtarisht, pra ka qenë bardh si listës që ka pas vota më shumëti po, dhe si mas ti nuk hyën në këto konstelacionet e matematikat në parlament, po që se nuk jam i zgjedhur ose nuk jam njeriu me i votum. Pra e ka mohu që mundet më zgjedh, këta që po thoni që po shenin në fakt si mundësi që mundet më zgjedh edhe një mandat. Tash mundet me qenë presionin ndërkombëtar mbi partit, për shembull LDK-ja dhe AK-ja, Nisma dhe Partia Demokratike mujnë që të gjitha me e rivotu thaqin për president edhe një mandat. Në qoftë se arrijet një marrëveshje mirë dhe në qoftë se faktori ndërkombëtar mundet me e mbështet në qëtë mos thaqin. Ju e dini se një president e shumë nderuar si që ka qenë zonja Jajaga, që në shumë e respektoj dhe ja ditë fuqinë e saj ndikuese që ka posë në botë, ka ardhë me zardhë nga ambasadori Christopher Dell, a? Po, dhe me një marveshi, me po, si zonë mështarë për gjithë pacovë dhe është më po, tash nuk vjen mo me zardhë, po vjen me lafe. Vinë Amerikantë dhe gjithë ndërkombëtarët, thojnë a diçka për shkak të unitetit dhe për hirë të marveshjes që u arrit me Serbinë, mirë do ishte thotë që me vazhdu një mandat edhe 5 vjetë, kur nuk i djetë. Mm. Pro, me nejmi për thotë që oksigeni, zotit thotë që mund tjetë një marveshje. Aja që kemi dëgju nga zotit Kurti dhe zonja Osmani, është që marveshje do tjetë e dëmshë, në rrgjithimisht, kjo nuk do të ishte oksigen, po për kundra zi do të duhet të nxerte prej përfundimisht prej politikës, zotë i thaqe. Pikrisht, dhe unë mendoj se dhe e nervoza dhe gjitha i helmë që është duke zbrazur me deklaratat pa matura nga pozita e presidentit, se nëse do të ishte një garus politik klasik, ndoshta në një periudhë caktuar të fushatës elektorale, edhe mund të kuptohen disa, edhe pse s'do doja kur të ishin pjese, familje të ishin pjese, e fushatës politike. Po, unë mendoj se Zoti Thaçi pak ndjet zdua të shprehem kështu, po s'po më vjen për momentin do një shprehje tjetër, më dua të jem më i butë, dua ta kursej edhe në këtë parasitje publike, po sikur të jetë pengit kaluar, sikur ka diçka që dhe atë e kurzon. A ka pengjet tila, Zoti Thaçi, me të kaluar, për shkak se zakonisht me kundështarët e ti, a i zakonisht ka thonë të kundërdin. Unë s'kom hipotekat kalumen duke akuzu ata tjertë. Një të boni dhe mëronë. Tani, këto janë... Pra tha, unë e kom luftu Serbinë, ata kanë qenë me Serbinë. Janë teorit konspiracionet këto, unë e atësoj një thoqin e një prej Rambujese deri sot, thoqin nuk ka hipotek të kalumes, sëpse po të ketë, ishtë cilë pak ma butë. A buktan? Por, marveshja që e thatë, po thotë vjusa dhe është e sakta jo, edhe Albini, që do jetë një marveshje e damshme. Që do ndojnë Kosovë? Sa herë jo në pytë, a e kini po marveshjen, nuk e kemi po. A egziston, nuk egziston. Një kryminister dhe një krytore kuvendit me full për një diçka që nuk e ka po, neve si analiz edhe spekulimi në lejuvet. A dy ne së jemi që ashtu, por detyrat cilën e kanë Albin Kurti dhe Vjosa Osmani nuk i lejohet me spekulun në këto përmosa. Ja, ishim, pra, a lejohet presidentit, bje fjala, deklaratat se Zoti Kurti, Zoti Sfeqla, dhe Zoti Aki Abazi kanë shku në dhomë në përgjimeve, pastaj deklaratat ti që Zoti Abazi ka qenë kopovë një këtë Serbis. Tani, a i lejohet Zotit Abazi për shambull? Fidimisht, besën se është e vërtet kjo? Për në kopovë një këshumë besoj, për në dhomë të përgjimeve nuk besoj që kanë qenë, në dhomë të përgjimeve, por ka qenë kontraverze deklarota e ministrit të brendshëm, i cili tha nuk kam qenë, e duli drejtoresha tha po ka qenë, atë kujtohet. Po, vetëm, jo në dhomën e dhe, ka qenë këtë e këtë. Në falë, vetëm diska, informacionin që ka qenë në dhomë të përgjimeve, të paktin ministri i punve të brendshme, presidenti e ka të konfirmume nga një zyrtar i lartë i postes.
Dhe qaj zyrtari lartë i postës ma ka dërgu edhe mu informacionin, por nuk e kam plasu, sepse nënë nuk i kam besu ati informacioni, nëndë, edhe kjo është kesh përdorë qështja e përgjimeve gjithatu. Por edhe ministri punëve të branshme nuk ndodhë asë në Zanzibar me thonë që e ka kontrabandu Bexhet Pacolle nësh presidentin. Presidenti Kosovës e ka thut ilegalisht, ej, a qëfar deklarat të ka dhonë sfejsla, ato me pas thonë një thmin, klos, por, fillore, ka qenë tërpë. Kështu që jënë një rëzhatë në dy antë, adin jënë gju, kanë luj loje në ping-pongit, loj politike. Prandaj, une po thamë që marrëdhënësh... Po, dhe deklarat atila, pra të një zyrtarit posë që... Faktë se eksiston as doma përgjime, pra, zotë i thoi... Ja, une po të garantoj ty, Leo... Ti ki full disa herë, faktë. Që eksiston doma, dhe po të adho ty një informacion, e verifikoje, po të dulë falë, së një jam përgjegjës para prokurorit edhe gjykatës, eksiston një komunikim në mes Bedri Istrefit, një letër, ma e shënim, të cilën ja ka drejtu kry prokurorit shtetit, Aleksandr Ljumezit, ku Bedri Istrefi thot, a mundesh me formu një komision edhe t'i zhdukim përgjimet dhe gjitha SMS-at prej vitit 2011 dhe i risot që jemi. Në bozë t'ligjit Kosovës, këto shënime mund të ruhen maksimalisht 9 muj dhe 10 muj. A ke ditë që të jetë që të informacion? Se unë jë morë me ligje. Do me thonë, qaj serveri përgjimeve i krejtë, duhet zhduket mas nënë mujve. Unë kam të konfirmume prej burimeve të mija të informacionit nga brenda prokurorisë. Po që ruët dhe pastaj me to mund të shantazhohen njerës, përshkak se kanë akses edhe tjerë personet pa autorizumë aty apo qëfarë? Të gjitha SMS-at, gjitha thirrjet tona telefonike që i kemi bënë 2011, në që s'kena komuniku në atë kohë shumë me Viber e me WhatsApp e me këto, janë akoma të rujtuna. Dhe unë, po të them edhe njëherë, po të them shumë konkret, nuk po të them që i ka që dikush tjetër letër, po e kam të konfirmu me brenda për brenda kry prokuroris, që Bedri Istrefi ja ka drejtu një letër Aleksandr Ljumezit, kry prokurorit, dhe i ka thonë të lutëm të bojmë urgent një komision për zhdukje në këtyre serveral, për asgjësimin e tyre. Si që parashë e ligjë. Si që dhe nuk është bo një veprimi tjilë. Bibozën e kësoj kanë të drejt njerëzit me u shqetsu, mos dikush po depërtan. Edhe tash, informacioni nëmër 2, janë duke hetu disa ekspert në ndërkomtar, a ka pos në ndërhyrje brenda për brenda serverit. Ekziston dhoma për përgjime, por përgjimet bojnë stacion të policis. Dhe me thonë, dhoma aparatura ekziston për përgjime, por përgjimet bojnë atje. Po këta serverat që po të themune, prej 2011, zvend që më zhduk gjdo në anë muj e 10 muj, janë të rujtur dhe e resonte që unë e ti po flasëm. Mirë, tash të këtë qështë... Jo, mirë heqë, qështë mirë. Mirë, të në të njerë të shkatëran familjen e ti banë 900.000 foqet zeza. Po, vetëm si, do është me bëni pyjtje tjetër, pra, ishte shumë absurde me thonë, pra, presidenti që kryministri, ministri i mbrëmshëm dhe zëvën së kryministri, kanë shku në dhomë aty dhe kanë shiku diqka. Aja më duke shumë fëminorë dhe hiqë aspak e besushme se nëse do të kishtë një rezik të tjilë, prej një vizita nuk do të rezikoj nëse do të qëndronin gjitha këto që u diskutun dheri tash, po ka pasur qeverije, që ne kur nuk kemi ditur që eksiston aja dhome me pas që kanë mundur aty. Që kanë mundur me shantazhu njerë, si që do të... Për informacione që janë konfidenciale, dhe zoti Zeka vetë nuk e pas ka besuar dhe kërë i ka thënë dikush... Shkoku që ne dhe gazetarët i kemi edhe burimet dhe varët së është burimi besushëm. Njeriv që mu ma ka farë zyrtari lartë pa farë të rancë. Jo,
Pikrisht. Jo, jo, unë çonë ta sa. Ai mi me këtë dhomën ka fol disa herë, pra qysh sigurisht. Ma rand se ai nuk ka, ai më thon bora është e bordhën si besoj. Ka si burim i komplementuar se exact, i kontaminuar. Por çan struktura të larta të Post Telekomit të Kosovës, ha? Kështu që mund të ndodhë që presidenti u vun lajthitje. Mund mendoj se këtu është një lajthitje dhe një gjysëm informacioni vërtet që ka mund të shërbet si propagandë të qastit. A nuk kamera që nalë, është vërtet kur ka shku Sfejsla, këto e ke 1000% sigurt, kamera që nalë, nuk kanë funksionu kamerat e incizimit, dhe kam informacion që Sfejsla ka shku deri te dera e dhomës ku bën përgjime. Po mrena nuk ka një. Okay. Kjo informacion e jam i sakt që kam prej njerëzët sigurimit. Pse s'kan funksionu kamerat? Kush i ka nol kamerat, është duke u morë prokuroria. Dhe pyetja ishte... Po në fakt, që tash, nuk ishte vetëm dhoma e përgjime. Pra ke në këtë studio tha që Zodiaki Abazi ka shku në Kopa Unik. Pra te presidenti ka informacion për vizitën e Aki Abazit në Kopa Unik. Do në e pyta, në fakt, a i nuk o si ishte shumë konkret për këtë qështje. Veqa ka thonë Aki Abazit që kam qenë Kopa Unik. E ka muhu, ka thonë... Ka thonë jëmë kopës jëmë taku me... Jo, në di që e ka muhu, pra atë natë ka pas një status që e ka muhu. Nuk e di, nuk e di. Po, se jam në sigur. Jo, ka pas një status që e ka muhu, e ka qujtë gënjeshtar Zotin Thaqi. Hakia djetë, taj, për deklarota, unë e kam thonë, a i ka qenë koronavirusi i qeverisë të Albin Kurqë. Qofte vazhdojnë karjerën politikën Zotin Thaqi, ose nëse nuk e vazhdojnë, ajo është e vërtetë sa i Kosovën, institucionin më të lartë shtetërore ka dhënë në shërbim të vetin, e jo vetë vetën në shërbim të Kosovës, po flasë për tash. Çdo gjë që bën, shumë me pak ka të bëjë me fatin e Kosovës, janë temat cilat drejtojnë ngisht drejt oponentëve politik, apo drejt atyre të cilët a i mendon se nuk përputhen me vijen që është përcaktuar për të ndjekur. Dhe në këtë mendësi, a i ka qenë edhe gjatë kohë si zëvend si kryeministër, dhe më tepër ka qenë të tjerë në shërbim të tij, sa që a i ka ofruar shërbime për qytetarët e Kosovës. Por ndryshe, në të kundërt, edhe ne do të kishim një realitet në Kosovë shumë më të mirë se sa me të cilin ballafaqohemi sot. Po tash nëse me qenë që kjo matematikë që po thu ti, nëse me ekzistu të gjithë politikantë, Albin Kurti më kishë morë mu shef të kabinetet se kishë morë shkelzen gashin. Krejt metodika dhe psikologjia çdo politikoni balkanik, edhe në Tiranë, edhe në Beograd, edhe në Macedoni, është ti me konë në shërbim të shefit. Apo kuptan, për fatin e keq. Unë personalisht për vete nuk shoqërohem as privatisht me njerëz që i konsideroj budallë. A unë me budallë as kafe nuk pi. Ni, e dyta, edhe punësimet të cilat i kanë bo pa kurfar kriteresh. Nuk kanë që njerëz të zotë, ose ma interesant është ti me më kundërshtu mu, ose me më këshilu për mirë, se sa me ma bo rafsh. Po të ne ky mentalitet për fotin e zi egziston. Që që edhe fërkimet që i kanë posë politikantë tonë me media, për shemull, të edhe një parti, ja i ka dhonë zërë, ja i ka dhonë zërë Leo me Berat Buzholen, 100% me fitu vetë vendosja e Lëdë Këja, si fitu një au këthy në shkelmat. Se qashtu është psikologjia e ujë këtë... Mëndoj që asë Zotë Buzholen, asë Leo, kanë bërë atë që të kenë do një përfitime, kanë bërë se ashtu kanë besu farbindje politike. Ska pas kur farë shkelme, në fakt. Kur farë përfitime, dhe gjë dhe New York Times... Partit politike kanë punë në vetë, me në kanë dhe... Pikresht atë do të ndërhyje edhe të pavarësia e mediumit, nëse dikush bëndi shka... Ata janë mercenar, ata cilë... Si e në jeni për kro demokrat, kjo në gjithë butë... A i cili ka qenë mercenar, sot nuk është më drejtor mediumit. Mendoj se majtë sa ka mund për cilë presingun, sa ka mund për cilë dhe të deklarimit e Beratit dhe të Leos, ta kanë qenë që të jipët mundësi një mendësie të rejtë të qeverisjes. Për ndryshem, pa tjetër. Sigurisht, në këtë ndryshem. E galem këtë pjesën e presingun, që si jemi ashtë të nësishëm sa për me... Jo, jo, vetëm për me sharu, gjithë populli ka besu kështu. Edhe sot, ajo ka qenë shumë... 29 deputet janë, nuk janë gjithë populli. Jo, po flasim për dy partit politike shqiptare cilat e bën qeverin. Dhe sot, kjo qeverin të bie,
Kjo është ajo që dhe mu. Po tash, erëzoj ose nuk erëzoj vetën, këtë koha do ta dëshmoj, mendoj se do të sqarohen me kalimin e kohës, do të sqarohen këto edhe më tej, po nuk është kjo qeveri që kemi sot e kontroluar komplet, se unë e quaj qeveri e listës sërbska, ajo që e meritonin ata qytetarë, për Shqip Leon Gjerdetin, apo gjithë ata tjertë, që mendonin se kjo vend meriton të një qeveri si e ndryshë dhe më pjerë. Ti ishi bindur që Albin Kurti, po ti dëgjon të këshillat e Amerikanve, dhe të evropianëve 8 vjetë është në pushtet. Do t'i tha që tha nuk i ka dëgju dhe këshillat e mija. Edhe tatina mi pas dëgju që i ka thonë shkojmë shtëpinë e bordë kur gjatë keqe si ka thonë. Mirem, a ko lidhje, pra, kjo nervoz, kjo tension, pra, edhe me gjykatën speciale. Ka zhvillime rreth gjykatës. Pra, është pra lajmëru ndërheqja e prokurorit Jack Smith. A janë shtrënë? Zoti thotë që është një prej njerëzve që përmendet raportin e Dick Martit, ende nuk është kontaktu. A beson që mund të ketë zhvillime, sidomos për shkak se tashmë kena folur disa herë, po flitet që mbase në korrekt mund të ketë akt akuzat para. Dhe gjë, unë e masë pari, jëmë pëndu Bajagi Eran, si gazetar, atyre kërë kam publiku listën me emrat e mundëshem, të cilët do të jenë pjesë... Që në vitin 2013-2014. Po, e dipse, se këmë vrejtë masanej që me atë publikim kam lëndu familje, njerëz, familjarë. Unë e di një diçka që akt akuza do të ketë në korrik. Do më thonë akt akuza të pora do jenë. Nuk ma hanë mendja që thotë që mo pajtu me këtë punën e gjykatës, se ka këte fër dozë shqecimi. Dozën e shqecimit e ka të marveshja me Sërbinë. Që do të thotë? Që do të thotë që këta po e sulmujnë thotë që në pa ullë me full me te dhe me dëgju dere në pik. Dhe defekti kryesor i politikanëve ton është prerja e çdo kanalit të komunikimit me njëri tjetrin. Unë po ta dhon një shembull shumë konkret. Para se me njoft Arment Zejmen, ministrin e shëndetësisë, kum pos dëgju shumë para gjykime ndaj tina, kurse kisha taku, kur kam punu në parlament me te, ka qenë nga njerës të ma simpatik që e kumpos, nga njerës ma kredibel, nga njerës të ma të mirë e ma profesional të Lidhës Demokratike të Kosovës. Edhe Kujtim Shola, edhe Arbana Broshi, edhe Arbeni, Arben Goshi. Kështë që ne i paragjykujmë shumë, apo kuptan? E unë e mendoj që këta nuk duhet me paragjyku njën i tjetërën, unë në parlament e kumpasno që duhet Albin Kurti mi u prinjë bisedimeve, unë e mendoj që edhe Albini dhe gjithë të bohen bashk për bolë Sërbisë. Ta kjo është tashmë pamundshme. Nuk e shëtë pamundshme, sepse ko me qenë presjune ndërkomtori malë, tonë i ki bashk me prejashtim televizijës vetë vendosje. Gjithë janë bashk. Për dhe këja, nuk e që pra është shumë entuziaste, zoti Hoti pra përvoj, ose po përvojnë me arrit një konsenzus, përshkak se gjasa tjenë që mund të ketë shumë shpejt takime, pra, me dhjë parë. Sjelja e kadrive sjeljet është të mamë sjelje opozitare, po sjelje të mamë si opozitare, po të puna e dialogut, unë mendoj që ka me qenë brenda edhe Partia Demokratike. Dhe vetë vendosja. Nuk besoj... Po, nuk besoj që munden me i ikë edhe që do i ikin. Sa është përgjithsi e mojë... Edhe kush më dhe që delegacion? Delegacionin do e lëhejtë presidenti Thaqi. Po, zoti Kurti urdzu qeveria për shak se nuk pranoj asesi me pasërallë zoti Thaqi në bisedime. Dhe gjëmë, ti me rallë, lista si është lista, unë i pare, Thaqi i dytja. Ka qenë kështu, letra që ka drejtu Lajçakut. Po, vetëm si edhe vendimi gjykatës kushtetuesi i jep drejtë qeverisë. Po i jep drejtë... Pra, jep barën e negociatave qeverisë, jo presidentit. Dhe gjë, ka qenë Shkodrantë, banin në grevë në kohën e Sali Berishës, tha na po bojmë si kur po bojmë grevë, po po hamë, edhe qeveria tha po bojmë si kur nuk pjandin për greven tonë, po pjanin. Kushtetuta jep drejtë zotit Hoti, po prapë po të thamë formatin që se shkon Buqiqi, ka me shku Thaqin, që se shkon kryministri i Sërbis, ka me qenë formati me
kryeministrin e Kosovës. Duke njoft logjikën, po e përfundoj, të Abdullahutit, duke ditë sjelljen e tij, formimin e tij njerëzor, s'po flas për formim politik, po formim akademik, dhe duke konsideru si një ekonomist shumë i mirë. Nuk ma merr mendja që Zoti Hoti do të ketë përplasje me presidentin. Po, vetëm si ai ka thënë që ai do t'i prindë negociata. Kush është Zoti Hoti? Koncept më pri, si Albini, ka qef më ju pri, po nuk do të thotë që ka më ju pri. Hoti është edhe i kurzuar nga Zoti Thaçi. Jo, bre, gjithë, bre. Për se qështin e formimit qeverisë. Shkoku se mund të rëzohet qeveria ti, kur do të qovë, do të thotë është një qeveri shumë frazile. Nuk rëzohet. Dhe unë mendoj se nuk e ka lirin e veprimit. Momentit ti, kur nuk e ke fuqin për të mbajtur një qeveri me numra, atëherë është diskutabile se sa mund të qosh deri në fund agendën tënde. Sepse kjo qeveri, si do që tjetë, është qeveri thash, janë 10 votat e listës sërbska, janë 7 votat e komunitetëve dhe sa po mbesin tjera që janë votë shqiptare. Tu përfshi edhe votën e Zotit Haxhi Shala. Pra, presidenti ka luajtur një potez. Nëse dikush do ta diskualifikon të komplet presidentin nga loja, nga roli ti vendim mars, po doja jepte rolin ceremonial do të ishte nëse do të mbetej qeveria që ishte e kaluara, nëse nuk do të rrezoj. Dhe ishin dy figurat kryesore që i prinë asaj gore për ndryshime dhe që mund t'ju besoheshin proceset. Pra, zonja Osmani dhe zoti Kurti. Kështu që në këto relacione, zoti Thaçi thash, më tepër e ka të problemin që duhet ndoshta edhe të arrijë diçka që ka premtuar që ne nuk e di. Sinqerisht, unë për shembull, në përbojën time politike, nuk e kuptoj pse dikush ka më frigu bisedime me Serbin, e vjosa Albinis për frigoj kanë. Jo, bisedime duhet këtë, mi po bu problem reciprocitetit, se të pak të na jo u shfaqë si problem kryesor. Në fillim vënja toksës nga Zoti Aradinaj, në pas ishte reciprociteti, dhe këtu ishte ai fërkimit pak të në që u pa në publik, hiqeni reciprocitetin ose mbajemi, dhe thot, rrëth kësaj u zhvillu më te për diskutimi nëse duhet u konsumua debati publik, e jo se nëse duhet vazhdojnë bisedimet me Serbin. Pra nuk ishte asë njerë pikpytja nëse duhet palet vazhdojnë dialogurin. A ka me shku në parlament? A do ratifikohet marveshja në parlament? Po, pa tjetër, zë marveshja duhet me shku në parlament. Po, përshka këse ka shumë marveshje cilat jenë konsideru të dëmshme, pastaj jenë miratu në parlament. Po, dhe së zbatuar, nuk janë zbatuar asë njerë. E përmendit gjithit me nofkën e luftës, i cili pra ke përcaktus në formimin e qeverisë. E ki pos kolegë. Edhe kam shumë mik, edhe une personalisht i kom thonë Agjitopit me votu këtë qeveri, edhe po t'i tham me emra, me kanë kam bisedu edhe brenda Partisë Demokratike të Kosovës me votu qeverin, kam bisedu me Ganimet e Muslimën, kam bisedu me Nërgjim, shumë këmë lëbu. Pse, Milaj? Sepse une kam mendu edhe mendoj e jam i bindur mas një muj udhëheqje të Albin Kurtit që ka qenë interesi maj madhë kontar e shtetëror që Albin Kurti mos me udhëheqë këtë vend. Me gjdo veprim tina, me gjdo veprim ti të hakmarjes, duke i shkarku pa kurfar kriterë shbordet, duke i qu njerëzit militant e levizjes vetë vendosje, duke shkarku... 4 rase dodhen, 4 zyrtare. Me njëra që shë ka shkarku Abdullahut në ora 1 natës, duke bo problematike qështje në shpolljes të jashtë zakonshme që edhe gjithë da tha që ka qenë një koordinim, a në fakt i den i pari njëri që ka thonë për gjendje të jashtë zakonshme, ka qenë Isa Mustafa. Dhe s'kishtë atu kur gjanë dhe dje i fore mirë që parlamenti e shpol gjandje në jarëzakonshme dhe nuk mundet në Kosovë dhe 100 vjetë me shpol dikush gjandje të jarëzakonshme pa miratimin e këforit. Këto u dosht me dit edhe do me thonë kalamajt e vegjel në politik që s'mundet mu shpol gjandje jarëzakonshme pa dhon aprovimin këforit. Kështu që me krejt këto veprimet e ti dhe sidomos gjumha
kur dolin si kryeministër dhe foli kundër shtëpisë të bardhë e kundër amerikanëve. Sot ajo ishte dita kur u votu mocioni. Pra ai nëse e ke fjalën për deklaratën në shtëpia, kryqën në shtëpia. Po. E unë prej atë dhe pastaj që bëm tu pse ke lëbu kur i kumpo kanë kokë këshilltar e kur i kumpo çush këshilltarët e ti kanë fol me urrëtitjen më të madhe kundër UÇK-s, kundër luftës, kundër njerëzve të luftës, atëherë unë valla 24 orë si akum na Leo ty lëbu mërzuçkë çeveri. E tash e ke Imranin mërzu dhe këto, ndoshta nuk i dihet, apo kupton? Në javë ka bën. Po dhe vetë se unë për vete e tham publikisht që turbo dizel jam fut në grupin atyre njerëzve që kam luftu me grumbullu vota. Kështu që Haxhi Shalën e kum thirrën telefon, i kum thonë Haxhi jemi shokë, se unë nisë me dy vetë kam folë dhe kam shokë ngusht me Haxhi Shalën dhe Zafir Berishën. Apo kupton? Që të duhet duket që të paknaqem me nismën si kurioz. E së di unë. Diçka është interesante. Ne më shumë flasim për njeriu që e ka qeverisë Kosovën jo më shumë se 50 ditë. E shumë pak do thot ja gjykojmë, ja atribuojmë disa përgjegjësi ai që është duke qeverisur thuajse 2 dekada. Po. Do thot unë këtu e shoh, unë këtu e shoh. Veçonë kum fol kundër atyre qeverive. Po, mirë po doza me cilën gjykohet edhe njerë dhe tjetër, se se cili ka simpatit e veta dhe bindjet apo gjykimet në momentet caktuara, varsisht nga veprimet. Po, varsisht nga veprimet. Mirë po, gjykohet me njëtën gjuhë tashpër, dikush e ka qeverisur vetëm për 50 ditë dhe dikush e bon përgjësim për çka do që ka ndodhur me këtë Kosovë për 2 dekada, atëherë më duket pak e pa drejtë, sidomos nëse vetëm i vem në spikom disa gjëra që mendojmë se nuk kanë qenë në rregull. Po, në aspektin tjetër, unë kam përmendur edhe një debat më parshëm, ka pasur shumë vendime të mira të kësaj qeverie, duke nisur edhe nga zvoglimi i pagave, nga zvoglimi i numrave të zëvendës ministrave. Poga, nga zvoglimi me leç. Po, mirë po, ka qenë do të thotë edhe vendimi i qeverisë që të hiqen edhe beneficione për shpenzime dhe për mua kursimi i arkës shtetërore ka qenë një indikacion shumë shpresdhënës për të ardhmen e kësaj qeverisje. Nga se janë zbuluar tashme edhe kontrata çuditshme që i ka lidhur qeveria e kohës sa ishte kryeministër zoti Aradinaj, dhe gjitha këto të bëma të tingëllojnë të njëjta ose zbehen me 50 ditë qeverisje të zotit Kurti, që mund të ketë do një veprim që dikuj për që ndikuj jo, Por mendimin tim, shkarkimi i prej bordeve të supermenave me ka 5 vendet punës nuk ka qenë, vendimi ka buar. Jo, o gjevd, veç dhe... për qëto gjona, veç unë e këmë full në parlament, ka 8 vendet punës prandaj, i kanë bosë. Prandaj, befasut me jo, një qëndrim? Unë e thash, në mujnë e parë, shumë e kam bështet. Në që se dikush ka luftu për ndryshim, jemi ko bashku në Leo Beroti, e andër e këmë po ndryshimin. Kure këmë po, shiko, për me qenë racional në analizën time, Albin Kurti nuk u të regu menageri mirë si kryeminister, pra ndaj shkoj, ti mund të ledzosh 10.000 libra, une mund të jem 2 milion herë maj meqëm se Berat Buzhola, po me madho mu të e shtoqën për 2 muj duhet me mbyllë se si jam menageri mirë, dhe mbi bozën e kësoj, Albini nuk u të regu menageri mirë, sepse një, filloj me komuniku me partnerin e koalicionit për mes video mesajëve. Në ndë, boni shkarkime natën. Në në tre, u armicu me ndërkontarë dhe shkarkimi ti... Gjitha këto, po harrojmë momente kër kanë filluar të ndodhen këto, më kujtojtë fjalia ti në sansën se ai nuk... ai faktikisht të shkarkon nga kuvendi, nga LDK-ja, saksisht nga partnerit i koalicionit dhe më kujtojtë një fjalia ti... Unis nga LDK-ja, po votu dhe nga të tjerë. Po, sikur LDK-ja mos të fillon të atë të, mirë po a i tha një fjali që unë edhe sot e kujtoj, dhe mendoj që është thelbi i sinceritetit të qeverisës e ti, kur tha unë me një fjali mund të ndale këtë. Nëse them që në regu, reciprociteti dhe këthimi i Zotit Veliu në postin e më parshëm. Dhe thot, a i nuk ishte që sishte i vetëdijshëm se mund me nëse kalkulante për pushtet, për karrike, mund ta ruan të karrike. A ditë kërë ka bërë këtë deklarat, reciprociteti nuk ka qenë i vendosëm njërë se si që ka qenë. Për shkak se vendimi i fundit, pra që shtëj
ato që u konsideru si dozë pra të reciprocitetit, e bonin një ditë para se më largun nga qeveria. Pra, po, që ishte 50 ditë pas asaj deklarate. Ishte presioni, ju e bonin mendë dhe presionin publik që duhet të jesh më i vëmendshëm me kërkesat e faktorit ndërkombëtar, nuk mund të thotë dush të bashkërëndosh veprimet, sa edhe kure e vuri dhe thotë e hoqi një taksën për një pjesë të madhrave dhe vuri reciprocitet për disa gjëra. Për lëndën e parë. Për lëndën e parë, shkon të kujdesshëm që të shef feedbacku nga ata me të cilët duhet dialogoj. Dhe mos të harrojt përmendë edhe një gjë se deshta ta them disa herë. Për mu më shqetësu se formati i çfarë marrëveshje do të mbrihet, është fakti se Serbia deri tash nuk ka respektuar marrëveshje. Kjeder marveshje dhe midis shteteve të ndryshme të cilat në shkruan e letër, po kur nuk zhenjë zbatim në veprim. Me një dalim, pra nuk jenë respektu, sigurisht ato marveshje që jenë bo prej ndërmjetësimin e bashkimit e Europian. Tash, ajo që farë po kërkot është ndërmjetësimi Amerikan, që ajo që kemi po, pra, tradicionalisht marveshje të negociume nga Amerikan, pasaj edhe jenë zbatu nga palet, si nga Kosova, si nga Serbia, po mbetet të shiet në fakt, po ka gjas, po e fundit. Në fall e fundit. Po ta dinte Albin Kurti se do të bëhet qeveria hoti dhe nuk do të shkojmë në zgjedhje të jashtë zakonshme, asë 10% gabimeve ti nuk i kishë bëhet. Mirajmë, gjithat, faleminderit shumë se kemi qenë sonte në presim. Shikues ndërum, kemi diskutu për presidentin kryesisht. Presidentin Thaçi, i cili është aktivizuar shumë kohët e fundit. Po besoj që e ka kshyrë, si të tjetë s'ka rëndësi. Po, i cili është aktivizuar shumë sa që me veprime, por edhe me deklaratat, duke që deklaratat ndryshme të randa ndaj oponentëve ti, kryesisht ndaj levizisve të vendosje, Zotit Kurti, por edhe zonjës Vjosa Osmani. Ne bashkë do të shihemi nesër mbrëmje, natën e mirë. Definitivisht një tip standard. Ma shumë gojë se që foli. Shkryj foli që asë mësë me mikë në isa. Unë për veti jam tip trendy. Trendet e fundit non-stop i për...